Organizatorët kanë anulluar tre koncertet të këngëtares amerikane Taylor Swift në Austri, pas arrestimit të një simpatizanti të grupit ekstremist Shteti Islamik. Në lidhje me planifikimin e një sulmi, njoftuan organizatorët. Autoritetet më herët gjatë të mërkurës konfirmuan arrestimin e një 19-vjeçari austriak, që sipas medjave në Vienë është me origjinë shqiptare nga Maqedonia e Veriut, pas dyshimeve për planifikim të një sulmi në Vienë, duke paralajmëruar se ai kishte në fokus tre koncertet e këngëtares amerikane. Me konfirmimin nga zyrtarët qeveritarë për një sulm të planifikuar terrorist në stadiumin Ernst Happel, ne nuk kishim zgjidhje tjetër për të anullonim tre koncertet e planifikuara, njoftoi përmes Instagramit Barracuda Music. Organizatorët shtuan se do të rimbursonin të gjithë personat që kishin bler bileta. Afro 65.000 njerëz pritet të merrnin pjesë në çdo koncert të këngëtares amerikane që ishin planifikuar të mbaheshin të hetën, të premten dhe të shtunën. Personi i arrestuar që javët e fundit ishte zotuar për besnikëri ndaj ISIS, u arrestua pranë Vienës. Në shtëpinë të dyshuarit autoritetet austriake gjetën substanca kimike, ndërkaq një person tjetër që besohet se kishte kontaktuar me të dyshuarin është arrestuar në Vienë. Sipas hetimit, të dy të dyshuarit ishin radikalizuar në internet. Këngëtarja 34-vjeçare Taylor Swift po zhvillon turneun e saj Eras, që në Europë nisi në maj me koncerte në Paris. Në Austri, më shumë se 170.000 spektator pritej të merrnin pjesë në të tre koncertet, duke gjeneruar të ardhura prej 100 milion eurosh, sipas agjencisë së lajmeve APA.